Disa incidente janë shënuar këtë të mërkurë për para teatrit kombëtar aty ku disa aktivistë vjojnë qëndresin për disa javësh, disa për tyre janë shtyrë me policinë, ndërsa për një moment kanë arritur të hapin dhe derën e teatrit. Forcët e shumta të policisë janë përpjekur të neutralizojnë situatën. Të pranishëm kanë qenë dhe kryetari i opozitës Lorzim Basha bashkë me mbështetjes së Partisë Demokratike, që u janë bashkuar protesta artistëve dhe shoqërisë civile për të mbrojtur godinën e teatrit kombëtar. Çdo përpjekje për të hapur gropën e teatrit do të kthehet në gropën e Ramës. Opozita ka qenë dhe do jetë këtu siç po shikoni. Çështja është që para çdo shqiptari duke të qarë se nuk kemi qeveri, po një bandë, dhe duhet kuptojnë se kjo që po ndodhë këtu mund të ndodhë në çdo shtëpi, theksoi Basha. Teatrin e kanë mbrojtur me kurajët pashoqe, artistët dhe Alianca për teatrin. Ne jemi, do t'jemi në shtetit e tyre me gjitha format dhe mjetet për të ndalur këtë grabitje kriminale dhe për të bërë që çdo përpjekje për të hapur grop të teatrit kthehet në gropën e Edi Ramës dhe atyre që duam ndërtojmë këtu. Opozita ka qenë dhe do të jetë këtu, siç po shikoni. Nuk është kjo çështja. Çështja është që më në fund para çdo shqiptari duket qartë që nuk kemi qeveri, por kemi një band. Dhe tani është koha që çdo shqiptar ta kuptojë se kjo që po ndodh te teatri, nëse do të ndodhte në shtëpitë e tyre, siç po ndodh te Kunaza, siç ka ndodhur në Shkoz, siç ka ndodhur në Himar, dhe të bëhemi gati të japim një përgjigje totale si popull, ashtu siç e dha me 30 qershor, jo vetëm për ta sprapsur, por për ta zhbërë këtë band, për ta larguar një orë më parë dhe për t'i kthyer legitimitetin popullit. Alianca për teatrin është ajo që ka përcaktuar gjithë aksionin këtu, ne jemi dhe do të jemi në shtetin e tyre me gjitha format dhe mjetet. Gjatë protestës një person ka mbetur i plagosur, ai është rrezuar në peshinën Boshë që është midis dy godinave. Qytetari ka marrë ndihmën e parë nga protestuesit, ndërkohë që ka qëndruar i pa lëvizur deri në mbërritjen e ambulancës. Pas një përplasje mes policisë dhe qytetarëve para teatrit, ata u futën nga hyrja anësore duke penguar kështu shembjen e godinës.